Mi cerlo të në kanalin tim. Okej, për ato që nuk më njohin dhe janë të rinjë në kanalin tim, më quhem Indi dhe të përqoj që për lëgjin dhe të më tëmë video të që jeva të këj kanali. Por të roni të lini like dhe të për të karaj për të më ndimoni tëmë. Edhe më të roni të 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 përni atë cilë në vogë këmbanë në të gjuhet. Pasi ju vinë një fët, ju ndimonë dhe ju, po edhe muar të bartëku, pasi vinë një fëtime të në kanalin tim, e jeni ju të pare të që bëni like të kanalin im. E që gjë me ndimonë të më, okej, pa unë bërë kort, o të dua të bëjë një martëkë vitura në kutët e që të bje, kam blerë të martëkë atëror të mani, edhe në dyqanet të tjera, por nuk nga dita jam e kënaqur, nga dita jo, edhe thotë se jo të provojë një gjë të kutët e të të bita, bëjë po unë martëkë në vetë, të jeme bindur që ta ka përënda. Okej, pa unë buroko, dua të bëjë një martëkë me petë përërët, që më të leta për të pëtore, me përbërë që të më të letë të mucëm dhe nuk ka vetinatore, tani për mua nuk ka vetinatore, nuk betoj të ketë që marë të kë vetinatore, pa që përbërë që të janë qënë të mirë dhe qënë organik. Okej, pa unë buroko, unë do iki të të plaj vëtyrën të iki me i kapin, dhe do bëjë më martëkën në të bartëku që përretoj t'ju përlëqej. Okej, për atë tani u rikëtë e më prap. Tani që ju tatë do bëjë martëkën, jam më gati kam më vënë këtë në kokë bajitën e vlogëve. Morë të ti bëjë pitë, kërë vë martëkën, kam për të të ru vëtyrën me të punin tima e gjini aty rutinën time të vetyre të të videoja më parë. Edhe tani okej, pa unë bërë ko vilojmë. Unë e kam përgati të martëkën e vetyre të i kam e la inkredienta të martëkë vetyre në që të piqë përgati të të që më letë. Vetëm një lugë qaj e vaj, një lugë qaj e kotë, një lugë qaj e qotë dhe të 5 pika limoni. Okej, pra unë i kamelën në një tatë dhe të një i të radoj. Edhe i vejnë në vetyrë, më ndikëni. Në bëra atë martëkën me përbërje vete, parte unë nuk e ndije do të erën e vete, jo nuk e ndije atë kurea, jo ta vë në vëtyrë, ta mbaj në vëtyrë 5 minuta, të me mbaj do të ka një aromën të të merët me, për andaj e vendota këto produkët në martëkën time. E partë në internet, ite një martëkë mjavë të rigjeneruete për vëtyrën edhe të mi dëratuete edhe të përretoj të bëje vekët. Okej, të do të maj 5 minuta edhe pa të taj do të të plaj vëtyrë e ujë të vakët. Okej, për atë datë miqë të përretoj t'ju përlëqej, orë të roni të lini like, të për të kërajt edhe komente. Faleminderit, ne të vemi në video në ardhme.